Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar teleshikues, ja kur I takuam sërish në ciklin e emisioneve shpjegimi 40 haditheve të Imam Newawiut. Me hoxhën e nderuar Imamin Ahmed Kalaimi, se erdhi hoxhë nderuar. Së gjetur. Hoxhë nderuar, sot të flasim për hadithin e Ibn Umrit. Inshallah na përmend tekstin e hadithit më pas vijojmë me shpjegimin e tij. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu është sahabiu I cili transmeton sot hadithin ton. Kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam I cili thoshte: jeton në këtë botë si të jesh kalimtar, si të jesh udhëtar, si I huaj, si I panjohur. Dhe Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu vazhdimisht porosiste dhe thoshte: njeriu sa është në këtë botë duhet të marrë nga koha e shëndetit të mirë që të jetë I përgatitur për kohën kur është I smur dhe duhet të marrë nga jeta e tij për kohën, do të thonë se për atë që e pret në vdekje dhe mbas vdekjes tij, pra të shfrytëzoj shëndetin si kombesim kur të jetë I smur dhe të shfrytëzoj, le të themi, jetën e kësaj bote si kombesim dhe si një mënyrë për të fituar mirësitë e asaj që e pret njeriu mbas vdekjes. Hoxhë nderuar, në hadith përmend fjala dunja. Do të thonë, por fjala dunja përmend edhe në Kur'an dhe hadithe profetike. Çfarë thot Allahu dhe profeti alayhis salam pikërisht për dynjan, pra për jetën e kësaj bote? Është vërtet që përmendet shumë në Kur'an faktikisht dynjaja, sepse konsiderohet dynjaja një nga, le të themi, faktorët më pengues të njeriut për t'u afruar me Zotin e gjithësisë, një nga faktorët më hutues të njeriut nga afrimi me Zotin dhe fitimi I kënaqësisë Zotit. Për këtë arsye tha profeti sallallahu në një hadith: hulwatun khadira, dunjaja, kjo botë, pra, duket e ëmbël, duket e gjelbërt, dhe është mashtruese, pra është në natyrën e saj e tillë, dhe për këtë arsye normalisht që Zoti I Madh e përmend shumë dhe profeti sallallahu e ka përmendur shumë. Allahu xhelaluhu spari emri dynja, sepse ne edhe kësaj bote I themi bota, kësaj bote quhet dynja, bota tjetër quhet ahiret, bota tjetër, pra bota e fundit, ahiret, bota e fundit, s'ka më pas saj. Dunja, kjo këtu. E ka marrë këtë emër dunja nga dy kuptime. Dunja me kuptimin diçka që është e pavlerë faktikisht, nuk është se ka ndonjë vlerë kjo botë. Pra nuk është kjo botë vendi I vlerësimit, dhe nuk është vlera e duhur e gjërave në këtë botë. Pra gjërat këtu janë surreale. Dhe e ka marrë kuptimin dunja me kuptimin e afërsisë dhe afrimitetit. Pra e ke afër, është pranë teje. Nga që është pranë teje, nga që duket e bukur, surreale, e bën njeriu që të hutohet nga qëllimi kryesor, nga pikësynimi kryesor. Për këtë arsye Allahu xhelalu thot: jeta e kësaj bote, le të themi prej ajeteve më domethënëse që ta jep dynjan me dy fjali. Jeta e kësaj bote laibun wa lahwun wa zinatun wa takathurun fil amwali wal aulad. Për kufizimi I kësaj bote, loj, huti, dëshirë për të dukur në pasuri ose në trashëgimtar. Domethënë shumë shkurt para jeta e kësaj bote kjo është. Diku tjetër Zoti e përmend si plaçk e pavlerë, diku Zoti e përmend si diçka plaçk mashtruese. Pra jeta e kësaj bote faktikisht është e tillë. Për këtë arsye dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ta ilustrojmë edhe me hadithe, për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: Zoti I Madh këtë botë ja jep atyre që I do prej njerëzve dhe atyre që nuk I do prej njerëzve. Por ahiretin dhe besimin Zoti nuk e jep vetëm se besimtarëve. Sikur kjo botë të kishte vlerë te Zoti, qoftë edhe sa krahu I një mushkonje, nuk do të kishte dhënë Zoti në këtë botë një glloj ujë jo besimtarëve. Pra domethënë kjo botë është zero vlera e saj tek Zoti I gjithësisë. Pra nuk është diçka që tregon se je diçka ke Zoti. Për këtë arsye në surën për shembull Al-Fajr tha Zoti: fa amma al-insanu idha mabtalahu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahaduna ala ta'am al-miskin wa ta'kuluna turatha aklan lama wa tuhibbun. Pra njeriu kur sprovohet me të mirat e kësaj bote thotë: edhe me Zotin I kam punë të mirë, se më ka pru marrë mirë. Kur njeriu sprovohet në jetën e kësaj bote dhe punës I shkojnë mirë, jo se prej Zotit, po pse Zoti me mua, po pse ma boni Zoti me mua? Thotë Zoti: jo, nuk është ky kriteri vlerësues tek Zoti I gjithësisë.
Ka njerëz që Zoti i ka dashur shumë dhe ua ka bërë dhe dynjan mbar, siç është Sulejmani alayhis salam, siç është Ebu Bekri radiallahu anhu, siç ka shumë njerëz të mëdhenj edhe në fe, edhe në besim, po edhe në dynja, Uthmani radiallahu anhu, njerëz që edhe në dynja kanë qenë shumë mirë, por edhe në ahiret edhe ke Zoti kanë qenë shumë mirë. Po kemi edhe shkallën tjetër, rastin e profetit alayhis salam, ku futet një ditë Omeri radiallahu anhu dhe sheh që, si më thon, zhavorri i shtëpisë të tij kishte pejgamberi ose një shilte në tokë. Dhe shiltja nuk e mbulonte dot trupin e pejgamberit alayhis salam. Dhe gjysma e trupit profetit sa ishte në shilte dhe gjysma tjetër ishte le të themi në rër, në tokë, në zhavor. Dhe kur pa Omeri radiallahu anhu shenjat e zhavorrit në trupin e pejgamberit alayhis salam, filloi të qante. Tha, çfarë ke Omer? Tha, o pejgamberi i Zotit, po tha, perandori i Persisë, i Bizantit, tha, jo besimtar, e jeton në pallate, jeton me mirësi të kësaj bote, kurse ti, tha, në këtë gjendje të ti i dashur i Zotit. O Omeri, tha, mua Zoti më dha mundësinë që të jem profet mbret ose profet njeri i thjesht. Dhe unë zgjodha që të jem profet njeri i thjesht. Pra e ka sjellë pejgamberi sa për të qenë i tillë, sepse pra nuk është jeta e kësaj bote kriteri vlerësues tek Zoti i gjithësisë, në rastin e profetit alayhis salam, po dhe sa raste të tjera ne kemi parë, Ebu Hurajra radiallahu anhu për shembull, dhe themi, s'ka pas shtëpi, s'ka pas katandis, s'ka pas asgjë rrinte në xhamit pejgamberit alayhis salam. Po kush është emri që përmendet më shumë në hadithe të pejgamberit alayhis salam? Ebu Hurajra radiallahu anhu. Pra nuk është ky kriteri vlerësues dhe nuk është kjo botë kriteri vlerësues. Kriteri vlerësues është sa do Zotit, sa të do Zoti ty. Sa ke arritur kënaqësinë e Zotit dhe sa është Allahu i kënaqur prej teje. Ky është kriteri i vërtet vlerësues tek Zoti i gjithësisë. Normalisht që nganjëherë domethënë mendohet se kur ne muslimanët jemi ekstrem në raport me jetën e kësaj bote, s'është e vërtetë. Ne duam jetën e kësaj bote, mirësitë e kësaj bote, nuk kemi, le të themi, fobi ndaj saj absolutisht, por ne themi jeta e kësaj bote me dy kritere, duhet të jetë tek dora e njerëzit dhe jo të pushtoj zemrën e tij, duhet të jetë njeriu ai që e menaxhon atë dhe jo ajo që të menaxhojë njeriu. Në momentin që ne menaxhojmë dynjan, dhe në momentin që ajo është në duart tona, nuk ka debërtuar deri në zemrën tonë, absolutisht. Për këtë arsye ne themi për shembull në momentin më të bukur që ka një musliman që është tavafi rreth Ka'bes, nëmet le të themi qoshës së Yemenit dhe qoshës Gurit Zi në Ka'be, ne themi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, ose në disa medhhebe për shembull para selamit bëhet kjo lutje Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zot, na het mirë në këtë botë, të mirë në botën tjetër, na ruaj nga dënimi i xhenemit. Të mirë në këtë botë, pra ne nuk kemi kundër mirësive të kësaj bote, se disa njerëz në emër të fesë, në emër të besimit, në emër të përkushtimit, në emër të adhurimit, në emër të përkujtimit të Zotit, hoqën dorë nga mirësitë e kësaj bote, dhe disa të tjerë nuk lanë gjë pa bërë për të fituar mirësitë e kësaj bote. Ne jemi tek e mesmja. Pra, as nuk e asgjësojmë mirësinë e kësaj bote kur na vjen nëpërmjet hallallit, nuk e shpërdorojmë, nuk e injorojmë, por edhe nuk te i kalojmë caqet për t'ia kaluar mirë në jetën e kësaj bote, edhe pse mund të shkelim kufit e Zotit, haramet e kështu me radhë. Hoxhi nderuar, ju e përmendën shumë bukur, domethënë kjo është ajo që quhet pak a shumë lidhja shpirtërore e muslimanit me botën. Pra, muslimani nuk e fut brenda në shpirt botën, por e përdor atë. Por nga ana e kuptimit material, pra lidhja e njeriu me botën, sepse Zoti thotë e kemi bërë njeriu halife në tokë, pra e ka bërë më këmbës që ai sundoi mbi botën. Kush është lidhja që Islami pra përcakton midis njeriu dhe kësaj bote? Pra në aspektin material, në aspektin shkencor, në aspektin e shfrytëzimit, siç është bujësia, blegtoria, shkencat e ndryshme. Njeriu është halifi i Zotit, ka edhe kuptimin e mëkëmës, po ka kuptimin e udhëheqjes në tokë. Dhe udhëheqja në tokë ose më këmbësia, nëse ta përkthejmë ashtu siç e thatë ju, nuk vjen vetëm se me dy gjëra. Njeriu të rregulloj, si më thon, raportet e tij shpirtërore me Zotin dhe me Krijuesin dhe të rregulloj jetën e kësaj bote. Pra ne kemi dy detyra, dy amanete mbi supet tona. Amaneti i parë të rregullojmë raportet me Zotin, me Krijuesin. Dhe amaneti i dytë të rregullojmë jetën e kësaj bote. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inma nahnu muslimun. Kur ju thuhet atyre mos bëni prishje, shkatërrime, shthurje në tokë, ata thonë, jo, po ne po rregullojmë. Pra, sikur po na thotë Zoti, një besimtar i mirë i vërtet duhet të rregullojë
në jetën e kësaj bote, duhet ta përmirësoj jetën e kësaj bote, duhet të jetë rregullator, duhet të jetë rregullues i jetës së kësaj bote dhe nuk duhet të jetë shkatërrues i saj. Pra, me Zotin duhet të jetë në rregull shpirti, po edhe trupi duhet të jetë në rregull në jetën e kësaj bote. Kështu që ne kemi përgjegjësi për ta mirëmbajtur këtë botë dhe për ta lënë atë të mirë për njerëzit që do të vinë mbas nesh. Për ta mirëmbajtur për sa i përket le të themi sistemit ekonomik, për ta mirëmbajtur për sa i përket sistemit sigurisë, për ta mirëmbajtur për sa i përket qetësisë, për ta mirëmbajtur për sa i përket le të themi të mirës, le të themi mjedisore, të mirës që na rrethon neve, domethënë për ta mirëmbajtur me kuptimin për t'i ruajtur resurset e saj dhe për t'i lënë edhe për njerëzit që do të vinë mbas nesh, jo për të qenë egoist për të marrë gjithçka për ta ruajtur nga luftrat. Për ta ruajtur nga luftrat pa tek pjesa e sigurisë dhe qetësisë, por edhe për ta mirë menaxhuar atë që kemi edhe për të menduar mirë për të ardhmen, që do të thotë zhvillimi mendor, zhvillimi shkencor, hulumtimet, studimet, të gjitha këto të kthehen në interes të mirëmbajtjes dhe mbarvajtjes së jetës në tokë. Pra, sepse ne themi e kemi amanet nga Zoti një gjë të tillë. Allahu na ka lënë neve dhe ne jemi të sprovuar që ta mirëmbajmë, ashtu siç na e sollën neve mirë e bukur brezat që kanë qenë përpara nesh dhe nuk u treguan egoist për ta marrë gjithçka për vete dhe për ta ezauruar gjithçka për vete, po hëngën, pinë, jetuan, bën gjithçka dhe pastaj na e lanë neve, edhe ne duhet mendojmë për brezat që do të vinë në vazhdim, edhe jo që të bëhemi ne shkak, domethënë që brezat në vazhdim mos të kenë mirëqenie apo mos të kenë jetë mirë e kështu me radhë. Pra ne jemi në këtë botë emanetqar. Pra ne jemi si më thënë, mbikëqyrës të lënë amanet nga Zoti, pra kemi amanet që këtë gjë ta ruajmë, ta mirëmbajmë dhe ta dorëzojmë ashtu siç e kemi marrë nga të parët tanë, ndoshta pse jo edhe më mirë se sa që kemi marrë nga të parët tanë që na kanë treguar në këtë situatë që ne jemi sot. Pra marrëdhënia me botën është një marrëdhënie politike, pak a shumë, domethënë sepse ju e përmendët, domethënë ka qenë mbret siç ishte kohën e Sulejmanit ose kohën e Dhulkarnenit. Por njëkohësisht domethënë ka pas dhe mbretër jo besimtar, pra Zoti ja jep të dyve këtë. Kurse në aspektin e lidhur me hadithin Hoxh, kur profeti alayhis salam thotë jeto i huaj ose si rrugëtar ose kalimtar juve sikur e thatë. Jeta e kësaj bote si tip stacioni, pra njeriu nga në barkun e nënës, nga barku i nënës pastaj jeta e kësaj bote, nga kjo botë pastaj vazhdon. Si e përcakton Islami pra të qenurit kalimtar, pra të qenit pra, nga një stacion në një stacion tjetër, si do të jetojë besimtari? Në një hadith pejgamberi alayhis salam tha, shembulli im dhe shembulli i kësaj bote është si një udhëtar ose kalimtar i cili për shkak të udhëtimit pa një pemë dhe qëndroi tek ajo pemë disa minuta, disa çaste, u qetësua, u shplodh dhe pastaj vazhdoi. Jeta e kësaj bote është bota e furnizimit. O të zëvëdu, fe inë në khejra zati taqwa. Furnizoni mirë, sepse udhëtimi është i gjatë, ama dijeni se furnizimi më i mirë njeriut për udhëtimin e gjatë është takuaja, devotshmëria për kushtimi ndaj Zotit. Pra, ti ke ardhur nga bota e shpirtrave, në jetën e kësaj bote për të furnizuar ose për të mos u furnizuar. Kjo është njeriu ai i cili furnizohet ose nuk furnizohet, ama udhëtimi është i gjatë. Udhëtimi është 50.000 vjet dita e gjykimit. Vetëm ai, po të parë ditë gjykimit ke vdekjen, agoninë e vdekjes, ke varrin dhe jetën e varrit, ke ringjalljen, pastaj kemi dalin përpara Zotit. Pra gjithë kjo ka nevojë për një furnizim, dhe furnizimi më i mirë është devotshmëria, sepse çdo lloj furnizimi tjetër, me shtëpi, me makina, me para, me gjithçka do ta lësh këtu, se merr dot atje. Si tha pejgamberi sa, tha shembulli i njeriu tha në jetën e kësaj bote si shembulli i njeriu që nis një udhtim me 3 shok. Një shok e lën rrugës, shoku tjetër e lën rrugës, tjetri e fut tek pallati mbretëror. Tha ai që e la rrugës i parë është pasuria, ai që e la rrugës i dytë janë familja dhe shokut kur e fusin varr. Ndërsa vepra e mirë është ai që i hap derën për tek mbreti i gjithësisë, pra tek Zoti i gjithësisë. Kështu që njeriu në jetën e kësaj bote tha pejgamberi duhet ta mendojë veten e tij si i huaj. E ke parasysh kur vjen një huaj në një qytet, s'din asgjë, s'njeh njeri, nuk krijon le të themi aleanca të përhershme, krijon aleanca fluide, të përkohshme, sepse i intereson sa të mbaroj punë dhe të udhtoj. Kështu do të jetë njeriu në jetën e kësaj bote. Aleanca e tij e fortë, e përhershme do të jetë me Zotin. Do të jetë me Islamin, do të jetë me fenë, do të jetë me besimin, do të jetë me llojin e tij, me sojin e tij. Ndërsa me të tjerët janë aleanca
le të themi interesash. Pra në momentin që këto aleanca mua më shërbejnë dhe i shërbejnë qëllimit tim që është kënaqësia e Zotit dhe fitimi i xhenetit, unë i mbaj dhe i ruaj dhe i ri korrekt. Në momentin që nuk më shërbejnë, atëherë unë tërhiqem në bazë të asaj që unë kam rënë dakord me palën tjetër. Kështu që jeta e kësaj bote duhet parë në këtë lloj prizmi, si një huaj. I huaji nuk vjen as për të ndërtuar, as për të martuar, vjen për një moment sepse i duhet të kaloj. Kështu duhet parë dhe jeta e kësaj bote. Jeta e vërtet, tha Zoti në Kur'an, "Walal akhiratu lahiyal hayawanu law kanu ya'lamun." Jeta e botës tjetër është jeta e vërtet, sikur ata ta dinin. Për këtë arsye në surën Fajr, "Yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati." E njeriu kur dalë para Zotit, sikur të kisha punuar për jetën time të vërtet. Kisha punuar ku? Në këtë botë për jetën time të vërtet. Për këtë arsye dhe le të themi vetëm dëshirë që do të ketë njeriu në botën tjetër, e cila është të kthehet edhe një herë në këtë botë. Për çfarë? La'alli a'malu salihan fima tarakt, që të bëj mirë për kohën që nuk ju përkushtova ashtu siç duhet Zotit. Kella, s'ndodh kurrë më që njeriu të kthehet në jetën e kësaj bote. Kështu që jeta e kësaj bote është sikur me qenë një huaj i cili zhvillon disa aleanca, disa punë, pastaj vazhdon udhëtimin e tij. Unë do ta jepja shembullin e jetës së kësaj bote si një i cili ka një synim, një qytet të caktuar. Duhet të jetë patjetër atë një orë fikse etj etj. Dhe në momentin që ky duke shku rrugës, shef një karburant mirë, shef oazë, shef gjëra të bukura, hutohet ato të ikën orari, ikën takimet dhe ikën gjithçka. Ose si shembulli një njeriu i cili do të kaloj një urë për të kaluar diku tjetër. Mirë, po ke pati që kur hypi në urë, ju duk bukur, ju duket se thonë po rri këtu në mes të urës, por nuk është ura vend jetese, ura është vend kalimi. Kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e përngjasoi jetën e kësaj bote, është një urë kalimi dhe faktikisht kështu është. Ne kemi pas botën e shpirtrave dhe jemi në botën e ahiretit. Jeta e kësaj bote është ura që lidh botën e shpirtrave me botën e ahiretit. Kështu që njeriu i mençur nuk e mendon këtë botë si të përhershme dhe vatan për të jetuar. Vatani i vërtetë i njeriu është xheneti ose xhenemi. Për këtë arsye i madhi Zot Allahu xhelaluhu në këto dy vatane, vatanin e xhenetit dhe vatanin e xhenemit, i ndërton njeriu nga një shtëpi në të dyja vendet. Pastaj njeriu me mundin e tij, me djersën e tij, me furnizimin e tij, ose fiton shtëpinë e parajsës, ose fiton shtëpinë e ferrit. Vetëm se ka i dallim, shtëpia e ferrit është shumë më e kollajshme për të fituar, se është e mbushur me kënaqësi, me epshe, me pasione kështu me radhë, ndërsa shtëpia në xhenet, shtëpia në parajs, ka nevojë që njeriu të jetë i durueshëm, të jetë i përkushtuar, të ndalohet, të urdhërohet, të obligohet e kështu me radhë. Kështu që njeriu është ai i cili në fund fare pastaj vendos. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Kun fi dunya ka'annaka gharib." Jin në këtë botë si i panjohur. Pra i panjohuri nuk i mendon gjërat përjetësisht. Ne për shembull që jemi le të themi autokton në këtë vend, i mendojmë gjërat shumë gjatë, mendojmë për veten, mendojmë për fëmijët, mendojmë për brezat, ku dëgjojmë, sepse jemi këtu, ndërsa një huaj thjesht ka tranzit në Shqipëri, nuk i mendon as pak ato gjëra që mendojmë ne. Ne kështu duhet ta shohim ahiretin. Ne jemi tranzit, edhe vërtet është jemi tranzit. 60-70 tha ymeti im. Ymeti im do të jetojë 60-70, mesatarja jon, si ymet është 60-70, pra je tranzit. Që do thotë ke qenë diku, do të shkosh diku tjetër. Je në këtë botë 60-70. Pra kështu duhet kuptuar e vërteta mbi jetën e kësaj bote. Dhe jo nuk duhet parë, domethënë si diçka që njeriu do të jetojë këtu përjetësisht kështu. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më thonë, dha dhe disa ilaçe interesante në lidhje me se si mund ta kurojmë ne këtë problemin e mos shkëputjes nga jeta e kësaj bote, siç është për shembull përkujtimi i vdekjes. Vazhdimisht. Pse? Sepse kur përkujton vdekjen e kupton që nuk je për të jetuar këtu, nuk je për të banuar këtu. Faktikisht këtu je përkohësisht, se nga momenti në moment mund të marrë vdekja dhe të kalosh në stacionin tjetër siç e emërtove ti. Sa minuta u bona bir sekond. Çka se da depresion do. Ju hoxhë nderuar e përmendet pak më parë, domethënë në lidhje që Zoti ja ka dhënë këtë botë edhe një besimtari, pasurinë ka dhënë një budisti, një ateisti, një krishteri, një muslimani. Pra në aspektin e pasurisë Zoti ja ka dhënë gjithëve. Kurse në aspektin fetar Zoti pra i ka nderuar disa njerëz duke dhënë atyre monoteizmin, islamin, devotshmërinë, diturinë e të tjera. Por është një ajet kuranor dhe do doja mendimin tënd në lidhje me komentin e ajetit që tokën do ta trashëgojnë njerëzit tonë më të mirë. Pra është shkruar në Zebur që tokën do ta trashëgojnë njerëzit tonë më të mirë. Kush është komenti i këtij ajeti?
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Në Zebur e kemi shkruar mbas vargjeve ku madhërohej Zoti se toka do të trashëgohet nga njerëzit tanë të mirë devotshëm. Këtu kemi dy kuptime që ne duhet patjetër të sqarojmë. E para, nuk nënkupton ajeti se parajsa do të jetë në jetën e kësaj bote. Dhe se trashëgimia këtu bëhet fjalë për trashëgimi të kësaj bote dhe nuk bëhet fjalë për trashëgimi të përjetësisë. Ne muslimanët besojmë se parajsa nuk është këtu në këtë botë. Kjo botë do të ketë një afat caktuar, do të bëhet kiameti, do të bëhet gjyqi, pastaj vihet ura mbi zjarrin e xhenemit, aty pastaj do të kalojnë besimtarët, do të kalojnë në xhenete që s'ka lidhje fare me tokën mbi të cilën ne jetojmë. E para, gjëja e dytë, do ta trashëgojnë robët e mi të mirë. Pra në momentin që ne i përkushtohemi Zotit, në momentin që ne i kemi punët mirë me Zotin, në momentin që ne jemi aty ku duhet, në kënaqësinë e Zotit, dashurinë e Tij, edhe kjo botë do të jetë e nështruar ndaj nesh. Dhe një nga arsyet pse kjo botë është larg nesh, dhe se ne jemi duke i vrapuar gjithmonë mbas asaj, se si kemi punët me të Zotin e saj, me Allahun. Se po të kishim punët mirë me të Zotin e saj, do të na nështronte Zoti neve gjithçka. Këtë arsye tha i burri i mençëm, tha cila është mënyra më e mirë, tha, për të larguar, tha, për të mbrojtur nga shejtani i mallkuar. Do ta sjell si paralele. Tha, cila është mënyra më e mirë, tha, për të mbrojtur nga shejtani i mallkuar. Dhe tentoi ky dietari t'ia shpjegonte. S'po e kapta ai zotnia fare. I tha, a ka ndodhur tha që të përballesh ndonjëherë tha me një bari që ka qen që ruajnë telet, apo ti tha nëse do që të jesh rehat prej sherrit të qenëve, çfarë bën? Tha, i them bariut, edhe i mbledh ai. Tha, Zoti është bariu i gjithçka. Nëse do ti ta nënshtroj Zoti këtë botë, raportet e mira me Zotin. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allahu i ka premtuar besimtarëve vepër mirë, se do t'u mundsoj që të jenë ata të cilët, do të kenë, si më thon, pushtetin, mirësitë, udhëheqjen, gjithçka. Besimtarët vepër mirë, ky është kushti. Se do të nënshtrohet gjithçka, bëhu i mirë me Zotin, i mirë aty ku është për të bërë i mirë me njerëzit. Dhe ne kemi shumë fusha që duhet të jemi të mirë, shumë hapësira ku duhet të jemi të mirë me Zotin ton, me krijuesin ton, dhe ne shumë këtu ngelim klas, por edhe me krijesat e Zotit, me njerëzit duhet me qenë të mirë, dhe këtu ne prap shumë ngelim klas. Pra, nuk mund të ketë trashëgimi të Zotit nëse ne nuk jemi të mirë. Ky është kushti, salihun, të mirë. Dhe salihun nuk është thjesht me qenë i mirë në vetvete, po me qenë edhe rregullues. Për këtë arsye kanë thonë, nuk është sfida e njeriu në këtë botë me qenë thjesht i mirë, po sfida e vërtetë e njeriu në këtë botë është me qenë rregullues. Zoti na boft prej këtyre. Zoti ta shpëlbeft, të nderuar të shikues, shkëputim për pak minuta dhe i takojmë sërish në pjesën e dytë të emisionit. Ja kur i takuam sërish në pjesën e dytë të emisionit ton, jemi me Hoxhën e nderuar Imamin Ahmed Kalaja. Hoxhë i nderuar, profeti alayhis salam sikur e ka vendosur pra pjesën e tjetër ose ajo që është rivajeti Ibn Umrit radhiyallahu anhu, dijeni vlerën ose shfrytëzoni pra shëndetin para se të vijë sëmundja dhe dijeni vlerën ose shfrytëzoni jetën para se të vijë vdekja. Pra i ka vendosur një lloj antonimiteti, pra një lloj kundërshtie këto dy simbolikisht. Çfarë kuptimi kanë pra sëmundja dhe shëndeti në këtë pjesë të rivajetit dhe jeta dhe vdekja? Normalisht kjo fjalë e Ibn Omerit radhiyallahu anhu, domethënë padyshim që është mbështetur në hadithe të tjera, siç është hadithi shfrytëzoni 5 gjëra para 5 gjërave, apo siç është hadithi nuk do të lëviz njeri ditën e Kiametit para Zotit pa u pyetur për 4 gjëra dhe ka përmend këto. Po për këtë arsye Abdullah ibn Omeri e jepte si porosi sa herë që e përmendë këtë hadith, pra hadithin që ne e interpretuam ose komentuam diçka prej tij. Pejgamberi sallallahu ky Abdullah ibn Omer i jepte edhe këtë pjesën tjetër, shfrytëzoni shëndetin para smundjes, që do të thotë njeriu kur është i shëndetshëm mund të bëjë shumë gjëra të mira, sepse kur smuret pastaj i shkëputen. Mirë, po çfarë ndodh në Islam sipas Islamit? Kur një njeri ka bërë vepra të mira, kur ka qenë i shëndetshëm dhe mirë dhe smuret,
i vazhdon shpërblimi njësoj siç i ka bërë kur ishte i shëndetshëm. Kështu që është një lloj edhe një lloj stimulimi, po edhe një lloj hapje dere shprese për njerëzit e smurur. Pra nëse ti ke qenë mirë derisa si e smurur dhe s'mund të bësh më disa adhurime sepse je i smurur, Zoti të jap shpërblimin si ditën e fundit apo si ato ditë të fundit që ti ke qenë i shëndetshëm dhe i bësh adhurimet. Kështu që nëse ne e shfrytëzojmë këtë kohë, sepse shëndeti ka të bëjë shumë me adhurimin e Zotit, për abdesin, për qëndrimin këmbë, për zgjatjen e namazit, për leximin e Kuranit, për vizitën e njerëzve, për vizitën e smur. Pra janë shumë gjëra që bëhen dhe për agjërimin, janë shumë për leximin e Kuranit, janë shumë gjëra që lidhen me shëndetin e mirë të njeriu. Kërkimi i furnizimit halal, puna në halal, janë shumë gjëra që lidhen me shëndetin. Atëherë shfrytëzojeni këtë shëndet që ju ka dhënë Zoti në mënyrë që kur të smureni ta keni si një lloj depozitimi dhe vazhdimësie për veprat e mira. Pastaj vjen dhe porosia e dytë, shfrytëzoni thotë jetën përpara vdekjes, sepse normalisht ti mbas vdekjes nuk mund të punosh më, nuk mund të kompensosh gjë. Pra mbas vdekjes ty të mbeten vetëm dy gjëra, ajo që ke bërë ose ajo që ti e bërë sebeb edhe po e bën dikush mbas teje. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, më falë Zotin Kur'an tha, inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne shkruajmë çfarë keni bërë ju dhe gjurmët tuaja. Pra ne bëjmë, po mund të lëmë edhe gjurmë. Mund të bëhemi shkak edhe për mirë për tjerët. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse njeriu vdes in qata'a amaluhu, i ndërpriten veprat e mira, pra regjistri mbyllet. Illa përveç se ilmun yantafa'u bihi, dije që njerëzit e trashëgojnë dhe përfitojnë prej saj, sadaqatin jarije, një sadaka lëmosh e cila rrjedh vazhdimisht, au waladin salihin yad'u lahu, ose fëmia i mirë, fëmia i edukuar mirë që lutet për prindin e tij. Pra me vdekjen e njeriu s'ka më. Për këtë arsye për interesanteve, për komenteve interesante, por kulli insanin elzemnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Nga transmetime që ka ardhur nga sahabët, thotë kur vdes njeriu, libri i tij i veprave i mbyllet dhe i varet në qafë. Për këtë arsye tha Zoti, wa kulli insanin elzemnahu ta'iruhu fi unuqihi. Çdo njeriu ja kemi lënë regjistrin qafë. Përveç se pra njeriu nëse bën disa vepra të mira ose bëhet se për diçka tjetër, i vazhdon edhe mbas vdekjes. Pra, sikur po na thot neve Abdullah ibn Omer ose sikur po na thoshte pejgamberi ose transmetime të tjera, që shfrytëzojeni këtë botë sa jeni gjallë, sepse po u largut nuk bën më dobi, as pishmallliku, as sikur të kisha bër, s'ka më. Po kalove në botën tjetër, është mbyllur gjithçka. Prandaj shfrytëzoje këtë mundësi që ta ka falë i Madhi sot. Për këtë arsye kur flasin dietarë për vlerën e kohës dhe për faktin pse Zoti u betua me kohën në Kur'an, sepse kanë thënë nuk ka gjë më të vlefshme sa koha. Nëse ne themi gjë më e vlefshme është ari, argjendi, diamantet, ku e diun, rpinet, jo, më e vlefshme është koha, sepse me kohën ti fiton përjetësinë, që është xheneti i Zotit dhe kënaqësia e tij. Hoxha nderuar, për ta përmbyllur me një pyetje të fundit, a duhet që besimtari këtë botë ja le jo besimtarve? Kjo nuk është e vërtetë dhe nuk është e drejtë. Ne këtë botë jemi për ta shfrytzuar për mirë edhe ne. Pejgamberi alayhis salatu wasalam, megjithëse zgjodhi për të qenë njeri i thjeshtë, mirë po kur jepej mundësia në mirësitë e kësaj bote nuk kursente asgjë. Për shembull, tregohet nga nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha se erdhën 3 djelmosha të rinj tek profeti alayhis salam dhe pyetën si falet profeti, si agjiron profeti, çfarë bën profeti. Dhe tregon nëna e besimtarëve, profeti kur falet kështu kur. Dhe ata thanë me vete, po mirë, është profeti i Zotit, e Zoti ja ka falë atij, prandaj edhe ai, si më thon, falet kaq, ju duk pak atyre, agjiron kaq e kështu me radhë. Tha njëri për tyre, pasha Zotin, tha, unë do të falem gjithë natën e kur nuk do të flej gjumë. Tha tjetri, pasha Zotin unë të agjëroj pa ndërprerje dhe kur nuk do të çel. Dhe tha tjetri, kurse unë tha, nuk do të martohem. Ka i transmetim tjetër që thot njëri për tyre tha, nuk do të martohem dhe nuk do të haj mish kurrë. Kur vjen profeti sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, tregon Aisha, erdhën 3 djelmosha të rinj dhe më pyetën për adhurimin, thash, profeti sallallahu alajhi wasallam tha, a kanë ikur ata? Thanë, jo, janë këtu në Medinë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, le të thrasi muezini, mblidhuni në xhami. Se kur kishte raste të tilla, thoshte muezini, mblidhuni në xhami. Edhe mbushet xhamia plot. Dhe pejgamberi alayhis salam tha, ndodhi kjo ngjarje, tregoi ngjarjen. Unë tha jam profeti i Zotit, unë e njoh më mirë Zotin, e dua më shumë Zotin dhe i friksohem më shumë ti Zotit se çdo kusht tjetër. Prandaj tha po ju them, unë falem edhe flej, agjëroj, po edhe nuk agjëroj dhe unë martohem.
Kështu që ai një që del nga rruga ime nuk është prej meje. Pra, ne e tham, Ebu Bekri ishte më i miri në këtë botë mbas profetit alayhis salam, megjithatë ishte prej njerëzve më të pasur. Osmani është i le të themi në renditje i tretë në Islam mbas profetit alayhis salam, megjithëse pasuria e tij kishte fund. 50 deve i lan për hadër të Zotit. Një pusin më të shtrenjtë Medinës e bleu dhe e la vakuf për muslimanët, dhe kështu me radhë historitë dhe bëmat e Osmanit radhiyallahu ta'ala anhu. Pra nuk e pingoi këta njerëz të pasurit e kësaj bote për të fituar kënaqësinë e Zotit dhe për të fituar ahiretin. Pa ne nuk jemi kundër kësaj bote, po ne jemi kundër fitimit të asaj në formë halal. Edhe kjo lloj teorie që jo le ta gëzojnë qafirat, jo, kjo s'është e vërtetë, absolutisht. Shumica në mos Jeta e kësaj bote është e gjithëve me xhenet ishin tregtar. Po. Kështu që pra është ajo që tham, do nuk është se kemi ne ndonjë alergji nga jeta e kësaj bote. Po, ne kemi alergji, burimi i fitimit do të jetë halal dhe mënyra e shpenzimit duhet të jetë pa shpërdorim dhe pa e tepruar. Pra, pak a shumë hoxh hadithi na tregoi sot, domethënë atë që profeti alayhis salam e quajti pra mos të qenurit e muslimanit materialist, pra ta adhuroj të botë, ndërkohë ta harroj botën tjetër, ose të mendoj siç mendojnë disa sekte fetare të ndryshme, që jeta kësaj bote është ajo bota e përjetshme, ndërkohë ato harrojnë xhenetin e Zotit. Allahu ta shpërblet thosh për shpjegimet shumë të bukura. Amin, edhe të gjithashtu për pyetjet shumë pikante. Të nderuar teleshikues, ishim me hoxhën e nderuar Imamin Ahmed Kalaja. I takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Selam aleikum wa rahmatullah.